shoqëruesi juaj drejt Allahut. Muslimani Ideal ju prezanton një platformë interesante dhe të dobishme për jetën e muslimanëve. Një punë modeste afërsisht një vjeçare, të cilën tashmë do ta keni në duart tuaja. Kjo është dhurata jonë për ju. Aplikacioni mundëson leximin e Kur'anit përmes Kur'anit të integruar. Ju po ashtu mund t'i ruani leximet e fundit, gjë që u lehtëson ta shihni progresin tuaj. Gjithashtu përmes aplikacionit mund të lexoni edhe kuptimet e Kur'anit në gjuhën shqipe. Në aplikacion mund të shihni kohët e namazit e për secilin namaz mund të pranoni njoftimet. Mburoja e muslimanit me një format modern në gjuhën arabe dhe shqipe, ku edhe mund të kërkoni dua të ndryshme. Muslimani Ideal App përmban edhe artikuj të ndryshëm fetar të përgatitur nga hoxhallarët. Aplikacioni vjen në dy pamje, të ndritshme dhe të errët. Po ashtu mund të bëni edhe ndryshime të tjera, sipas dëshirës tek preferenca. Shkarkojeni falas për iOS dhe Android.